Një a dy? Jo, bile një dy, bile. Okej, po ta gjoj një risk të vogël. Se hongra, veç hajt me ta provu. Dy, lë, lë, lë. Ku nga lluga? Llugë. A pe të lidh në i fene? Shkoj nalë, për ti du kryta. Urdhno? U kry. Toni u qartë. Kryta atja. Jo, Toni, u qartë me mua dhe me Klodin, po që të zanë. Po ne kum. O, janë të sana. Qëtë nga dora? Po e ki dorë? Qëtë në këtë dorë që to? Hajde, një gjira ne. Ka parku i madh, jo, që këne. Po, kima. Hajde. O, vengam. Gjira zanë. Edhe s'ka faj se unë e vetë për bëj punë. E di që jam falë, unë e pranoj, jo me vetë dëshme. Tash, e di që jam sill pak pa lidhje, herë me Klodin, herë me to. Po në një kohësisht, e kom qyrë cili jo për mu, me dy dhe me thonë, e kom provu. Paralelisht, tamam. Okej, edhe? Normal, e kom po atë arsyeshme edhe, tash kjo të i marrë do sene vesh, që shambull para dy ditëve i kom shkri pëlqim Klodit, e kena fol me Klodin, apo kupton? Njëjtë si me Tonin. Okej. E Toni si ka ditë, tash Toni pi merr gradualisht Ajde. këtë vesh. Piteja, pi tjetër kujt. Prej neve dyve. Ta Prej më thonë, meja, ti pja Klodit, tregon. po. Okej, Klodi edhe unë. Okej. Aj tash po qartë. Shkoj nalt, u ba nervoz, u kry. Bravo për lojën që ma keni bo. Edhe se përfundim qysh met? San, bravo. Lojën që ma keni bo. U kry ma bëj kjo. Qa me bo? Kjo për deri sa i kjo qëto sane, që ka ndodhë para dy ditëve. Unë e Klodit ma herët ja bona. Mo nuk ka san, as flirtime, as san, shok, shoqe, abden. Dhe më thoni, kja arcova sanat. Normal, me këta. Klodin. Okej. E pse po rrin me Klodin, një orë muhabet me ta, ku jeni ku tu. Ja ka nisë mu bëhet gjeloz direkt, nuk po shën rregull që të sa. A din ditën e dytë, po pa jam do kur të kalojnë. Dit, javët, që ka me bo kjo mu. As lojën si lojë s'ka me m'lanë me realizu. Mos rri me ato, mos rri me këto, mos rri, apo kupton? Se në vetë jam asi tipi pak provokative, pak veshjen, pak normal që gjelozon. Jam të menu, vallai, nuk e di. Apet ma mirë me përfundu krejt si situatë. Tani jashtë këqyrim, edhe pse se besoj. Se ja njëhem që të mrena, mo që jena, 24 orë bashkë, a bëden. Kjo është mo. Edhe se nuk është që s'më pëlqen, se o djali mirë, o djali losh. Shumë. Po më dhimet se ani kur ma bëj keq tash, po tu, po je qërru, o, a din që më lëndoj ke. Edhe që tash për momentin është shumë keq. Që tash i shkoj unë? Jo që po shkoj unë, Shkojmë bashkë. Qo me mu? Jo se qartët, po shkoj një herë vetë, pja këqyri reagimin, që është i qetë ta bëj hajde. Okej? Folëm tret. Qo? Që se o tu ma bani tost, braj, mos t'ja la se s'ka kuptim. Që pa temrin. Ibroja. Ibroja, po. O Ibro, për sa më bëha tosti?